Dej 2016 edhe unë me qëndrimin dhomë nuk kena pos. S'kun isha me fjetë, u dëfke me fjetë në salon, kur kum dol në salon, vike nona, u qaj kja vedin, unë, do me thonë, na kena jetu të shtëpia gjyshës. Dej ka bo nona pore me ble një banesë që ju konë 64 metra katror, edhe dej 2016 edhe unë me qëndrimin dhomë nuk kena pos. Fisha në shtëpi në dytë natës ose në mëngjes, ai ishte tu lu dot, tu shoh me ros, s'pun isha me fjetë, u dëfke me fjetë në salon, kur kum dol në salon, vike nona, u qaj kja vedin, unë, a vedin qysh në Kosovë kërkur s'ka dekuni, po s'kena pos ranet të mira, a vedin qysh tu, e është fjala si, nështë si jam konë lower class, po a vedin lower middle class, qysh më tonë kështu, kena pos pare sa mu dëk, që ki, a vedin, Po, që 2 euro në xhep, si që më tonë, që si jetu dek, për një kafe në ditë. Po, qaq, po, u desh kejt vetë mi bo, në s'kom pos do me thonë, as mu sen s'um ka lon boba, bro, se ka, adin ja kanë konfisku, ja kanë konfisku shkijet, këtë senat, këtë pasunien, kur gjonë s'um ka lon, i kom bo Tashti? kejt vetë. Jo, Tashti, po du me thonë, Qysh kejt e ki pare që më tripin, kanë shku, banesë, shtëpi, kam penthouse, bro, a vedin, jam, do me thonë, komplet penthouse-in e kam është jemi. Po vetë i kom bo, Qa bro, më edhe don i kom ma bo, flex o vlo. Qa Po më jo. don, penthouse ka më burr. Po du më thonë i kom bo kejt vet, edhe komplet, do me thonë, jo plot, po shumica, se i kanë pos punë të ma mirë, do me thonë se unë, a kam pore ma shumë, nuk ko kjo, ko Ja, ani është artista që- krenar, Shumë, bro, që kjo është kejt prej arsye trap pse- money me build që Bro, shto, që ajo se është, realisht, po hala qëra unë sot me dek, nuk kam shka i lo qikës pos qatë banesa, po merr vesh qatë, qatë penthouse edhe dy kerre, a pe din qysh, hala nuk kam kështu, se u vetë u desh mi bon, shamun s'um kalon boba tuk, a pe din, fakt um kalon, po nej se mos tina nej, po s'është, a pe din që më tonë s'kam këtë Prej vetë, bro. zeros. Hala du të me punu, unë i kam edhe një, po nuk menoj që vish me muzikë, a pe din qysh, kam plot plane tjera e sene, po jetës ajtë e po nuk pjo dihet. Del një rast si qysh ka dol të kthejnë klos dytë, bro, a pe din qysh. Po, të barazon. Tash qa me bo, jeta është jetë, edhe qysh to, po pej muzikës, ko porës së dush, bro. Jo veç pej popit, po sidomos pej popit, pej njerëzit a pe din, kanë ja shinë rapta, vëlla, shkurt e shqip. Ka pej, në fakt pej industrive më të pagune në shqip është muzika, në shqiptari. Është fjala, nëse s'je, jam të full për një, jo për shembull je pronori që apo di një korporatës i Qysh hibit do të ose me çfarë rrjeti do të me organizu për me mjel qëto, a do të me pas përveç menaxherit nashta a do të me kon i matshëm në raport me apo thjesht do të më Që fokusu bro, në vesh, art. vesh në art, bro, edhe vesh të vynë një, të vynë dikush booking manager edhe that's it, bro, nuk ki nevojë Me nënshkru nuk mos ja gaboni, vlen. mos gaboni, kur kërkush mos të gabojnë. A Apo, vedin qysh. pse, Unë but? s'kum nënshkru kur një tem, po E janë vërtet, e ke exploited. pas një periudhë shkurt, Po jo kur s'kum je pas kontroll. A si e koni nënshkru, Ja, ma? ja, kur një tem Okej. s'jam koni nënshkru, kur E se pse qaq. but çka ndodh realisht? Po është e qërebe kur si kur ku shkoj, a vede ata s'ti kanë këshyr fëmijët, a vede as nuk ka që je burr i mirë që të thirrin hajde ta thej kalin në ty. E vërtet. Është do me thonë është ta kina i situatë, unë nuk pi gjykoj tash, a veden qysh as. Jo, s'po e folim kena me pos- emra na, jo, po jo, po folim përgjithësi për artista të ri që e kqyrin këto. Përgjithësi nuk të vynë, se që tash pej vaktit tem, është kohën tash jam plak, o bro, 30 vjet i kom, pej 2015-ës ti s'ke pos nevojë për management, për produksion, për me dheza, veden. A mua menon që edhe je kon me fat pak? Po shumë, thash, u kon perfect storm, u kon media sociale kanë dalë qatë kohë, u kon i pari që i ka Sulmu. i ka weaponize, I a ke vedin kthy në qysh- avantazh. Në avantazh, u kon që s'ke pos më nevojë me shku mu ul në televizor, me a vedin në intervista pa lidhje, për mu promovu me shku të viti i ri të labia aty në për mbledhje, për me pos sukses. Nuk ka pos nevojë për si sene, unë i pari jam konë që edhe i kum bo mi kuptu qëtu, apo merr vesh. Po nuk ka më arsye pse, qërë. Nëse nuk ka më arsye pse au nuk po mngojnë, ose au nuk janë gati kësi bullshit që qesin artistat me hek fojin për vetit. Te i ki fojet nëse nuk dhes gji.